Për përdor një analogjinë si duket të ambasadorit të Rode, por ju duhet me kuptu që lojtari ndrohet ata që e kuptojnë futbollin kur nuk performon mirë. Jo për shkak se ta kërkon ekipi kundërshtar, e para. E dyta, çka është shumë e rëndësi, që na s'kena mrri as me shti lojtarin fushë. Edhe tash ju po thoni duhet me ndru për shkak se ekipi kundërshtar po lyp me ndru lojtarin. Tregoma mua nëse Gjermania ose trajneri i Gjermanisë shkon e vet ta zëm hipotetikisht kur luan me Anglinë, trajnerin e Anglisë me shti lojtar fusha ju. E me thon trajneri Anglisë, ja ndroj çta s'po më pëlqen. Kështu që analogjia po besoj ata që e kuptojnë futbollin ka qenë do nuk qëndron. Seanca do të vazhdon, po besoj që nuk besoj, unë e di që jemi përsërit, po mendoj që duhet me përsërit për qytetarin. Na kemi ofru pako për shkak se Kuvendi i Republikës Kosovës i takon këtë partive politike. Edhe kushtetuta e ka caktu kujt i takon. Partisë fituese, partisë dytë dhe të tretë në kryetarët si dhe dy përfaqësues prej komuniteteve. Pra, këtu nuk ka garë për me bo kompromise. Për qeveri ka kompromise dhe qytetarët po besoj ku kanë votu, po kanë votu për parlamentin, po për formimin e qeverisë. Kështu që mendoj që kemi dhonë alternative të mjaftueshme, për më tepër kemi shtri dorën LDK-s për me bo një marrëveshje gjithë përfshirë se ku i japim zgjidhje edhe kuvendit, po edhe qeverisë. Kanë refuzu, ata po thojnë s'mujna pa PDK-në, po besoj ju si gazetar është mirë me pyet kanë LDK-n në rregull apo dën një qeveri gjithë përfshirëse. Pse duhet më konë PDK-ja me juve? Për shkak se na e kemi 48, ata e kanë 20, bojnë 68. Përfshi këtu edhe 10 përfaqësues për komuniteteve jo serbe, 78. Me 78 na mujna me vazhdu, pse pi duhet PDK-ja? Qëta, as po ja bëni si pyetje, po as ka dhonë përgjigje. Kështu që ata po dojmë në PDK, na kemi refuzu me qenë pjesë e një koalicioni, çfarë do koalicioni ku PDK-ja bën pjesë. Mendoj që me LDK ne kishim dhënë zgjidhje dhe po besoj që ekziston edhe vullneti i elektoratit për me bë një gjë të tillë. Tash na Këtë çka mundi me bo është me ardhë, me çu dorën, me votu ata që votojnë kundër edhe që po abstenojnë, ose që s'po marrin pjesë në këtë rast, ata janë bllokuesit në këtë rast, edhe mendoj që duhet me i thirr mendjes edhe me zhblloku situatën ku jemi. A pret një reflektim sot? Unë uroj e shpresoj që opozita të reflektoj për shkak se ata po e bllokojnë. Mendoni situatën, për shembull LDK-ja thotë, na nuk e votojmë asnjë kandidat. Tash, mendoni situatën sikur të votohet kryetari edhe na nuk ja votojmë nënkryetarin, na thojmë të njëjtin sen. Sigurisht se presioni vjen te na, dhe thotë, s'po voton, jo, ju duhet me votu nënkryetarin e LDK-s. Për shkak se ata e propozojnë. A me bë të njëjtin sen? Po jo, na i kemi ofru pako, hajde e votojmë edhe kryetarin edhe nënkryetarët. Për shkak se kushtetuta na i ka përcaktu. Unë mendoj që kish pas hapësirë për kompromis sikur ti kish partia fituese ta kish marrë kryetarin e pesë nënkryetarët. Tash normal që ti duhet me dhon diçka për me i lut ata më ta votu. Po nuk është situata, kjo është vlen për qeverinë, për kuvendin, janë përcaktuar me pozitat, edhe mendoj që është absolutisht e papranueshme edhe absurde me mojt kuvendin në bllokum, për shkak se s'po ju pëlqen një kandidat, kur kushtetuta thotë që propozuesin e keni ju. Faleminderit për juve. Faleminderit.